بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأصلي وأسلم على النبي المصطفى الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. جثة فلندريمة تكوين الله تمذروار عيشتي بتمي ديني ومريتور برتشيني لأذروار دي أذروار. Përshëndetje dhe bekimet janë për të dërguarin dhe të zgjedhurin e ti Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen, shokët e tij dhe të gjithë ata të cilët me mirësi dhe sinqeritet pasojnë rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Allahun e falenderojmë që na dha mundësinë që të takohemi sërish në këtë termin të rregullt. Jemi duke u shoqëruar me temën ndikimi i Kur'anit në jetën e njerëzit. Kjo mbetet veç një përpjekje, një tentativ që me ndryqu diçka, me qitë në shesh diçka, për ndryshe ndikimet e Kur'anit janë të shumë ta, të shumë anshme, të panumër ta, ma dje, na edhe po deshëm, nuk arrim dot me i qitë në shesh të gjitha, me i përmend gjitha, për arsye se është begatia Allahut fuqiplot Kur'ani, është begatia Allahut, ma dje begati shumë e madhe, udhëzimi, e Allah i madhruar, para prakisht në ka paralajmëru se edhe po të donim, sigurisht që nuk do t'jemi në gjendje me i numru të gjitha begatit e Allahut fuqiplot. Me gjitha te, derisa flasim në këtë temë edhe në temat e ngjashme, përpiqemi që diçka që nuk kemi dit me e thonë, tre, diçka që e kemi dit e eventualisht mund të kemi harru me e rikujtu, diçka që e kemi dit edhe e kemi majtë men me e përsërit se ajo pastaj bëhet hala ma interesante dhe ma e gatshme për të apliku. Për ndryshe është një përpjekje për të shprehë mirë njohjet edhe falëndërimin Allahut fuqiplot që na ka bo umeti i Kur'anit. Edhe kjo për neve mjafton nderë edhe privilegj. Sonte jemi në takim me temën ndikimi i Kur'anit në perceptimin ose konsideratën, ose konceptin që duhet me e pas muslimani, për librat. Është fjala për librat e shpallon, librat që Allah i madhruar i e ka dërguar njerëzimin. Edhe të gjithë e dim se arsyeja e kësaj teme është se jemi të folë për mënyrën se qysh Kur'anin na mëson edhe na e jep konceptin e shtyllave të besimit, erkanul iman. Dhe në këtë rast duhet me thonë se Allah i madhruar i ka dërgu njerëzimit libra, edhe ata libra i ka përmend në Kur'an me emën, prej atyre që përmenden janë suhufet e Ibrahimit alayhi salatu wassalam, për cilat Allah i madhruar thot inna hadha lafi suhufi al-ula suhufi Ibrahim wa Musa. Kjo është e shkruar, ose kjo qëndron në suhufet e para, suhufet i bie fletushka, ose përmbledhje fletësh, që në kuptimin gjuhësor i bie diçka ma pak se libën, jo bash libën. Dhe Allahu i përmend suhufi Ibrahim e Musa, suhufet që i janë dhënë Ibrahimit, edhe suhufet që i janë dhënë Musait, alayhi salatu wassalam. Pastaj, e përmend Allahu i madhruar këtu suhufet e Musait a.s. i përmend edhe një vend tjetër në Kur'an, em lem ju nebbe bima fi suhufi Musa, apo nuk ka pasur informacion ai lidhur me atë që përmbanin suhufet që i janë dhënë Musait. Pastaj libër tjetër është Zeburi që i është dhënë Davudit a.s. për cilin Allahu i madhruar thotua atejna Davude Zebura, dhe Davudit i a kemi dhënë Zeburin. Pastaj përmendet Teurati, që realisht është libri që i ka parapri Injilit, dhe këta janë tre librat më të mëdhej, Teurati, Injili edhe Kur'ani.
Teurati është libri që i është dhënë Musait alayhi salatu wassalam dhe për te Allahu i madhruar thot Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. Fillimi i surës Al-Imran, Allahu është ai përveç të cilit nuk ka zot që meriton të adhurohet, ai është el-hayy el-qayyum, el-hayy i gjalli me gjallëri të plot edhe absolute, pa të meta, el-qayyum ai i cili çndron vetvetiu dhe mbaj çdo gjë që ekziston përveç tij, që në këtë rast veç Allahu i madhruar është Qayyum. Nazzala alayka al-kitab, Allahu është ai pra ai është i cili ta zbriti ty librin bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi. Me të vërtetën konfirmim, vërtetim i asaj që është shpall edhe ka zbrit para Kur'anit, wa anzala at-taurata wal injil, Allahu e ka zbrit Teuratin edhe Injilin. Këtu do të thonë këtë ajet përmendën Teurati edhe Injilin, tjetër ajet përmendet vetëm Injilin, ajetet do të thonë të shumta të Kur'anit përmendën edhe Teurati edhe Injili, që janë sigurisht e thash dy librat që i kanë paraprirë zbritjes së Kur'anit, e që Teurati i ka paraprirë edhe Injilin. I ka zbrit Musait alayhi salatu wassalam, Injili i ka zbrit Isait alayhi salatu wassalam, dhe ma vonë këto dyja bashkë, ose ajo që ka është trashëgu prej saj, gjithësësit, duke qenë se kemi të bëjmë me liber që Allahu e ka shpal, por nuk e ka marë përsi për me erujt originalitetin e ti, për ja u kalon njerëzve në besim, që ata me erujt, e realisht njerëzve kër u lihët, diçka kryesisht ata nuk erujnë, edhe kjo është dalimin mes Kur'anit edhe libra që janë shpallë ma herat. Për arsye se njerëzit nuk e kanë rujt. Nuk e kanë rujt asë Teuratin, kanë ndërhyjnë te. Dishka kanë shly krejt, dishka kanë shtu, dishka kanë ndryshu, e dishka eventualisht edhe kam ujtë me metë ashtu qysh ka zbrit prej Allahut fuqiplot. E njëta gjo ka ndodhë edhe me Injilin, do më thonë që nuk përjashtot asë Injilin nga kjo që ka i ka ndodhë Kur'anit, dhe mbetet pjesë e besimit ton ose orientim i joni që të besojmë se Teuratin edhe Injilin Allahu i ka shpall, u a ka zbrit, u a ka dhon pejgamberve të vet, Teuratin Musait, Injilin Isait, mirë pa ajo që ka njerëzit ndorë sot, nuk mundemi as me e pranu pa përjashtim, po as mundemi edhe me e mohu ose me e refuzu pa përjashtim. Dhe më thënë aja që sot quhet Biblia, e që përbohet prej dhjatës së vjetër dhe dhjatës së re. Dhjata e vjetër është Teurati, dhjata e re është Injili. Dhe më thënë Biblia në sot, mena s'mundu me thënë kjo është fjallë e Zotit. Po s'mundu me dhe me thënë se është fjallë e Zotit. Për qëfar arsye? Për arsye se aty mund të ketë edhe fjallë të Zotit, po ka sigurisht edhe fjallë që nuk janë fjallë të Allahut fuqiplot. E qysh me dit, pra na musliman tash, qysh me dit, qysh me besu Teuratin edhe Injilin, qysh me besu e Zeburin, që realisht Zeburi, nështë ta ke e nevojshme me e thonë, që i është dhënë Davudit a.s. nuk ka qenë liber sikur Teurati ose sikur Injili. Ka qenë ma shumë një tansi lutjesh, për atë arsye edhe sot ajo që, do më thonë, konsiderohet se është trashëgimi e Zeburit, quen psalmet e Davidit, do më thonë, që ajo që i ka ardë Davudit a.s., realisht ma shumë i në konë lutje, ndërsa në legislacion, edhe në sjelje, edhe në adhurim, edhe në kështu me radhë, Davudit a.s. i është përmbajt Teuratit, se në Teurat e ka pas atë udhëzimin praktik që Allah i madhruar ja ka dhonë Musait a.s. E thash, kur vjen puna, qysh me besu pra na kur qatë Teurat edhe qatë Zebur nuk e kemi në original. Realisht du të me e kuptu të ndërru vlazën se besimi jo në libra, po sa shërish në librat e mëhershëm, të më thonë që jenë shpallë para Kur'anit, nuk ka të bëj me, nuk jemi të thirën me i marë dhe me i apliku ato njëtën tonë. Në thonë, nuk është obligimi jonë, nuk është pjesë e islamit tonë, nuk është pjesë e besimit tonë, me thonë du të me e gjithë Teuratin ku është e ku sashtë. Edhe Injilin gjithashtu, edhe me ishtin punë. Po, nëse themi, edhe kjo si kur të ishte kërkesa. Qysh me mujtë me e dalu atë që është originale prej asaj
çka kanë intervenu njerëzit edhe e kanë ndryshu njerëzit. Kështu që do të ishte një kërkes, si kur të ishte, do të ishte një kërkes e pa logikshme. E Allah i madhruar, kur gjës ka kërku prej neve që nuk mundemi me e bo. Kur gjës ka kërku prej neve, po mendoj, edhe mas i është palë Kur'an, edhe janë qartësu dispozitat e Kur'anit, me konë dikush që se ka ditë një dispozit, se ka ditë që një punë e caktume është haram, ose se ka ditë që një punë e caktume është farz. A mundu me thonë se ka përgjithsia dhe ka gjuna që a njeri pse e ka apliku për shambull një haram të mos e dit, ose e kalon një farz të mos e dit, a e ka gjuna? Realisht nuk e ka gjuna. Pse për arsye se mosdia është një arsyetim i fort, shumë i fort për njeriun. E s'ka mundësi me u imaginu që Allahu të kërkoj prej neve diçka pa qenë natë sigur të qysh është aja. Qysh i ka bazat edhe fundamentet. S'ka logik Allahu me kërku prej neve me thonë orop të mi, mereni edhe Teuratin edhe Injilin edhe Kur'anin edhe punonisim mbas tyne. S'ka logik. Pastaj, nëse e marim edhe historin, do më thonë, e kronologjist zbritjes shpalljeve, po edhe nëse e marim aspektin juridik, se cila shpallje që ka ardhë, e ka shfuqizu shpalljen para prake. Kështu që Injili, kur ka ardhë, kur ja u ka dhonë Allahu njerëzve Injilin, Isait a.s., atëherë Teurati ka përfundu së vletu një dispozitat e tyne. Edhe kjo shumë e logikshme, më mendoj që edhe sot, ata njerë që kuptojnë në drejtësi, në të drejtën, e di se gjithmonë ato dispozitat e mavonshme i shfuqizojnë ato që i në konë para prake. Edhe të librat e Allahut kjo ka ndodhë. Pastaj Allahu i madhruar, kër e ka shpallë Kur'anin, e ka bënë një shfuqizim përfundimtar të gjitha shpalljeve për para, dhe e ka bënë të vlefshëm vetëm udhëzimin Kur'anor, dhe Allahu i madhruar edhe e përmendën në Kur'an që Kur'anin e ka bënë muhejminën o muhejminën alej, dhe më thonë dominues mbi shpalljet e mëhershme që i bjen edhe shfuqizim edhe eventualisht. Ajo që ka na vynë neve, ajo që ka na duhet neve me ditë prej shpalljet e mëhershme, Allah i madhruar në e ka treguar në Kur'an. Pra kemi sende që në Kur'an kanë ardhë citimet të Teuratit ose të Injilit. Wa ketebna alejhim fiha në nëfse bin nëfse, për shalë Allahu kërë përmend, në shpallin e mëhershme, thot, aty një ja u patëm obligu që hakmarja është shpirt për shpirt, vesh për vesh, sy për sy, e kështu me radhë. Ta jep një diçka e cila është shumë konkrete dhe kësaj mund është lirisht me thonë se qështu u konë Teurat, ose qështu u konë një Injil, pse se e ki citatin kuranori cile e konfirmon një gjotë tjil. Për derisa këtu tjera, derisa s'kemi konfirmim, atëherë nuk mundem me pranu si tjil, po përveç që s'mundemi me pranu edhe nuk kërkohet prej neve. Prej neve pra kërkohet me besu që Allahu Azze o Gjell ju ka dhon njerëzve libra, kujna i ka dhon edhe qëfar libra ju ka dhon, me siguri konsiderojmë ato që ka Allahu na ka të regu, ja ka dhon Ibrahimit a.s. suhufet, ja ka dhon suhufet Musait a.s., ja ka dhon plus Teuratin, Davudit, ja ka dhon Zeburin, Isait, Injilin, edhe ka ardhë Kur'ani si shpallja përfundimtare e cila i ka rrumblaksu të gjitha, po përveç tjerash i ka dhe disa e përsi interesante Kur'ani, që janë dy e përsi kryesore. E para ka të bëj me originalitetin e ti, e dyta ka të bëj me universalitetin e ti. Aje që ka të bëj me originalitetin e Kur'anit, është fakti se Allah i madhruar për dalim prej shpallëve të mëhershme, ja u kalon njerëzve me i rujt, e ata nuk i kanë rujt. Dikush ka shly, dikush ka shtu, dikush ka paksu, dikush ka ndryshu, të Kur'ani nuk ka ndodhë një gjë e tillë. Kur thëmë nuk ka ndodhë të Kur'ani, mos të nashkërmenin që s'ka pas tendenca. Ka pas edhe ka me vazhdu me pas, që njerëzit dhe më thonë me bo ndryshime në Kur'an. Ka pas qysh në kohën, në momentin, ndoshta sa ka vdekë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, janë munu njerëzit me qitë surët Kur'anit. Në kësi rasti, ka qenë ai Musejlime, ai gënjeshtari që e ka regjistru historia si gënjeshtare dhe kërkush në ashtë asjadin bëjamnin, po këtë historia e një si Musejlime të lëket dhebë, Musejlime gënjeshtari që e ka shpallë vetën pejgamber, e në mes tjerash, ajo munu në me e bo një surë, si surët e Kur'anit, ato mi a lexu një fëmije e din që ajo
shumë qesharake, shumë jo serioze. Po du të them me këtë se ka pas tendenca edhe ka tendenca mirë, po Allahu i madhruar e ka marë përsi për rujtjen e Kur'anit, e kur Allahu merë përsi për diçka, ajo ka me ndodhë. Do më thonë, e sigur të është që ajo që Allahu ka marë përsi për, ajo ka me ndodhë sigurisht, e qysh ndodhë, nga njerë ndodhë me sebepe, nga njerë ndodhë pa sebepe, fundi fundit sebepet edhe shkaqet praktike dhe konkrete, Allahu nuk ka nevoj për to, mirë po, ajo ndodhë ka njerë për arsye se është natyrshme edhe në një farë mënyre lidhet me jetën tonë. Te Kur'ani, ajo që në një farë mënyre logaritën, do më thonë krahës faktit që Allahu e ka marë përsi për me erujt Kur'anin, Kur'ani është rujt në dy forma. Është rujt me shkrim edhe është rujt me memorizim. Edhe në të dy format, subhanallah, Kur'ani, kur botohet, sigurisht e këni vrejt, ta shumica absolute e verzioneve të Kur'anit të botum, e ka një shkrim të caktum. A i shkrim ka shkencë të veçantë që merët me mënyrën që shkruat Kur'ani, nuk i nështrot do mësë doshmërisht 100% është fjala regullave drejtë shkrimore të gjuhës arabe. Nuk po du me thonë që është në kundërshtim me regullat drejtë shkrimore, mirë po me gjithat e dalan ka pak. Pra kemi dalim, nuk kemi kundërthanje, pse se kjo e tregon mrekullin kuranore. Krahës kësaj e kemi një gjaj e cila në historin njërzore s'ka ndohë, e asë që ka me u përsërit në jëherë, thonë jo vesh me shpalje, jo vesh me librat zotit, po me kur një se në dunja nuk ka ndohë që njerëzit me memorizu, me majtë men një gjaj, që është ka ndohë me Kur'anin. Do thënë kërkujt nuk i ka ndodhë, që i ka ndodhë Kur'anit. Njerëzit që 1400 e sa vjetë e mbajnë me në Kur'anit. Çdo njëri prej neve, çdo që jemi, çdo njëri prej neve është në një mënyrë rujtës i Kur'anit. Rujtës. Që që i thojnë rujtësit në original? Hafiz. Hafiz i thojnë edhe ati që e mbajnë me në Kur'anit. Kër i thotë dikush Hafiz, do më thonë kjo e din këtë përmendsh. Po çdo njëri prej neve është në një farë mënyrë Hafiz. Pse? Pse çdo njëri prej neve e din surën El-Fatiha. A shështo apo jo? Çdo njëri prej neve e din surën, i din nashta shumica dhe surët e fundit. Surën Inna Athajna Kel Keuther, Kul Hu Allahu Ahad, Kul A'udhu Bi Rabbil Falaq, Kul A'udhu Bi Rabbin Nas, Ajetul Kursin. Me u qutë që tash kush e di qëfar shkencëtar, me qëllime qëfar e da. Edhe me thonë, dojna mi a hek një vokal, surës El-Fatiha, ose kule audhu bi rabin nasë, ose cilës dhe për këtë në surëve që i mora shambull. Na kretë jemi ata që këna me thonë, ja, nasë lejojmë me ndodhë. Pse? Se na e këna mësu Elhamin, qështu edhe që vetë qështu është Elhamin. Së mundët dikur së tash me na e falsifiku Elhamin. Apo e kuptoni? Dhe me thonë me arë së tash dikur së edhe me thonë, valla, unë jam arë prej ku do qoftë. Prej ku do qoftë. Edhe unë jam, ju deri së tash e keni mësu edhe e keni kënu Kur'anin nga bimisht. Unë e du mja umësu surën El-Fatiha. Qëka i thojmë na? Na i thojmë së është e mundon. Nështë ta ndonjoni prej neve, ka mujtë ndonjonit prej neve, mja përvjedhë na i gabim. Për që ata na jangojmë njoni tjetërit e përmirësojme, te hoxha, te aj që din ma mire, kështu me radhë. Mirë po me artë tonëve qëtu, mu mënu me na po budalë, me thonë ja, Elhami si ka që kaqë, a jetë po i ka që kaqë, se ka që të fjallë po e ka që të qështu, ajo mbetet e papranushme. Pse? Për arsye se na e dim me siguri të plotë që është Elhami, dhe s'mund të dikush tash me ardhmë na thonë ja, gabim është, se që 1400 vjet ajo është rënjos, është kalit edhe s'ka mundësi me ndryshu. E tash, unë e mora shembull neve këtu, për diçka që e dim me siguri. Me mija, sigurisht me miliona ka njerë që e dim këtë Kur'anin për mëndsh. Ata në një farë mënyre janë garanti i mos ndryshimit të Kur'anit. Me mija dhe qinda mija, sigurisht ka ulema djetarë që janë specializu në Kur'an. Madje edhe në disa disciplina që mundën me i quajtë si shkenca teknike të Kur'anit, për shembull që ka të bëjnë, sikur se e përmenda, mënyra që shkruan ajetet, mënyra e numrimit të ajetet, ku është një ajet fundi i ti, ku është fillimi ajetit tjetër, ku fundi një surës, rënditja, ku bën munal, ku s'bën munal, këtu e në disciplina që sot mësohen në për fakultetet ndryshme, janë shumë specializimet në ngushta, po du me thonë me mija, qinda mija djetarë ka që merën me këtë punë. Edhe së është e mundën me ndodhë falsifikimi i Kur'anit, edhe pse tendencat
tendencat kanë ndodhë e edhe kanë me ndodhë. Allahu i madhruar ka leju me ndodhë ato tendencat edhe përpjekjet për me bo diçka, mirë po gjithashtu Allahu ka caktu që ato asë një mësë me pasë sukses. Kur them ka leju Allahu, e kemi në Kur'an një tri provokime i kemi në Kur'an, ku Allahu i madhruar në njërën për tyne thotë le ta sjellin një libër si kur kjo. Pastaj le të sjellin 10 sure, pastaj le ta sjellin një sure. Asnjërin prej tyre njerëzit nuk kanë mundësi me bë. Kur thot Allahu le ta bëj një gjatë, do të thon po i sfidon, edhe po i provokon për një gjatë për cilën paraprakisht është e dëshmuar se nuk kanë mundësi me nuk kanë mundësi me e bë. Pra kur e besojmë Kur'anin ashtu si duhet, i kemi besu automatikisht edhe librat që janë shpallë më herët. Ajo që kanë avyn prej atyne e kemi në Kur'an. Ani pse pjesërisht, ndoshta Kureshtja kishme në ngacmu që dhe njonin prej neve, thonë ja, kësha pas qef me edit edhe Teuratin original që shokon. Kësha pas qef edhe Injilin original që shokon. Edhe unë kësha pas qef, sigurisht po, ja që është pa mundur. Pra, knaqemi, pajtohemi, ngopemi me ato që kanë ka dhonë Allahu i madhruar në përmjet Kur'anit, e tash a kemi na obligime konkrete kërshi Kur'anit në mënyrë që me te ta përmbushim edhe dhe më thonë obligimin e besimit tonë në librat e mahershëm, sigurisht se po. Për atyne obligimeve që i kemi ndaj Kur'anit e që është shumë konkret është ta besojmë Kur'anin si fjale Allahut fuqiplot. Pra, dikush nuk mundet me i thonë retit musliman edhe me thonë ose me konsideru mirë, unë po du më bo musliman edhe po e pranoj Allahun si pushtet absolut, po s'po du me besu që Allahu ka dërgu liber për mu. S'po du me besu që Allahu i ka shpall liber Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, që është Kur'ani në këtë rast. E ai që me ndonë kështu, atër s'munët me konë musliman. Ashtë kusht me e besu Kur'anin. Thotë Allahu i madhruar, ole katë enzelna i leke ajatin bejinat, ne të kemi shpall ty ajete shumë të qarta. Oma e këfuru biha illel fasikun, dhe ato i mohojnë vetëm ata të cilët janë të dalur nga rruga e Allahut fuqiplot. Do thonë, ato ajete i mohojnë vetëm ata të cilët janë të dalur nga rruga e Allahut. U alladhina yu'minuna bima unzila ilayk, dhe ata të cilët besojnë atë që është shpall ty, oma unzila min qablik, edhe e besojnë atë që është shpall atyne që kanë qenë para teje e kështu me radhë. Obligim tjetër është me e marë Kur'anin referencë. Pra, hapi i parë me besu se Kur'ani është libër i Allahut fuqiplot për tër njerëzimin, mbeta borxh para si përmenda originalitetin edhe universalitetin, e pastaj u zgjanum shumë te originaliteti, po më duket universalitetin si e përsi kuranore nuk e përmenda. Universaliteti aty nis ka është. Librat për para Allahu i madhruar ja ka dhonë një pejgamberit, edhe qysh u konë misioni i pejgamberit, u konë edhe misioni apo vlefshmëria e librit. Karakter të kufizum, hapsinor edhe kohor. Pejgamberit i në konë dërgum të nëjë populli caktum, për një kohë caktume, edhe ka përfundun dështa vlefshmëria e asaj thirje me vdekjen e pejgamberit, përveç nëse Allahu e ka vazhdu ma shumë, sigur se e kemi rastin të Teurati. Kur'ani është universal, që do të thotë nuk ka kufizim as kohor as hapsinor. Nuk e kufizon Kur'anin as gjuha, as etnia, as raca, as vendi ku njerëzit jetojnë, as koha në cilën jetojnë. E ka bo Allah i madhruar. Qashtu që ka marë përsi për me erujt në original, mos me undryshu, e kjo është interesante. Të dyat janë, mendoj e kanë një emrust për bashkët, e ajo është se është shpallja e fundit. Masi që nuk ka bojnë liber mas Kur'anit, në një farë mënyre, tash për qësaj perspektive në avim për fundim, po u kanë e domosdoshme që Allah me e marë përsi për vetë me erujt, po përveç që erunë, se s'kish pas kuptim me erujt Kur'anin në original, sigur të mos ishte edhe universal, i përshtatëshëm për çdo kohë. S'kish pas kuptim, për shembol, na me edit Kur'anin për mendsh, po mos me konë gjendje me e deshifru. A, për shembol, gjuha originale e Injilit sot nuk dihet. Nuk di njerëzit, ajo që ka, do më thonë, është e dëshmume me dokumenta, ekziston një verzion i Injilit, maj vjetri, më duket nëse zgabojesh në gjuhën greke, që realisht nuk është gjuha
e shpalljes të Injilit. Thash, paramendo sikur Kurani të mos ishte universal, e të ishte vetëm original, na e këshëm kënu, elhamdulillahi rabbil alemin, arrahmanir rahim, maliki jaumiddin, po s'këshëm ditë që po thojmë. Ose s'ki edhe me ditë që po thojmë, se këshëm ditë ku është kuptimi, ku janë porositë dhe mesajët e këtyna ajeteve. E që kjo është universaliteti. Allah i madhruar e ka bo Kur'anin të freskët, të kapshëm, të mundshëm, të besushëm, të aplikushëm për gjitha kohët. Edhe për gjitha vendet, edhe është mrekullia e Kur'anit në këtë rast, edhe Islamit në përgjithësi, që shumica e dietarëve të Islamit, ani pse, krejt shkencat islame edhe krejt librat në ato shkenca e referencat e kështu me radhë, shumica absolute e nshkruan në gjuhën arabe, por shumica absolute e dietarëve nuk e kanë kënë arab. Pse? Për me tregu se islami nuk është fe e arabve. Islami nuk është fe e arabve. Islami është fe universale, se Allahu e ka dërgu një Kur'an, e ka zbrit një Kur'an i cili është universal, edhe një horit që dalin prej ti, ka mundësi me përfitu prej tyne se cili. Dhe më thonë, kjo ke ajo që ka u dasht me e thonë se gati e harova. Pastaj, obligimet që i kemi dhe i Kur'anit, pra me besu, sikur se e përmenda, obligimi i dytë është me e marë referencë Kur'anin. Jo thjesht veç me besu që është fjale Zotit ose krymë abeti, po me e marë referencë. E kemi obligim na me u këthy Kur'anit edhe me kërku zgjidhje, me kërku ndështë a fjale pa vend, me u shërby me ato zgjidhje cilat Kur'ani i ofram për problemet tona. Me u shërby me ato përgjigje cilat Kurani i ofron për pyetjet tona, për paqartësit tona, për dilemat tona, për ato udhëzime konkrete që i jep Kurani për praktikat tona. Do thonë që kjo është ajo që e kemi obligim. Obligim tjetër është Kuranin me e ledzu, për arsye se ato dytë parat edhe s'ka mundësi me u plotësu nëse nuk e ledzojmë funit për e zonë, nëse themi është obligim me e ledzu Kur'anin në original. A gabojmë? është obligim për se cilin musliman me e ledzu Kur'anin arabisht. A gabojmë? Nëse themi që shtë? Kështë dinë me më kalëzu. Po kam qefë dikush me thonë, po gabojmë, me ditë pse. Do thonë, nuk gabojmë. A e dini pse? Për arsye se është obligim individuali se cilin musliman me falë namazë. E namaz pa Kur'an së mundet me falë. Do thonë ti kur të qohësh edhe të nërejtësh në kamë, Allahu Ekber, fillon me kënu e lëhamin, ti e të kënu Kur'an. Që kjo është ledzimi i Kur'anit? Se ledzimi është, kur thuët ledzim, qëllimi është për citim. Na me e thonë, me folë me Kur'an. Nuk është qëllimi a e këshyrum, se për para njerëzit një masë e madhe e ty në s'kanë ditë, ato që ka i e quim na ledzim, po ata e kanë këndu Kur'anin se e kanë mësu të e njipe i tjerëve. Do thonë se cili musliman e ledzon Kur'anin në atë qësa i ka dhonë Allahu i madhruar mundësi. Gjithësësi e përmendë Allahu atë ledzimin me përullje, atë ledzimin me ndikim, se zatën që kjo është ajo që kërkohet prej neve. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. E kur atyne u citohen ajetet e Allahut, atyne u shtohet imani. Kjo është kush janë ata besimtarët që Allahu i madhëruar i përshkruan në surën Enfal. Pra shtohet imani thjesht vetëm nëse e dëgjon dikant të i lexoj. Para mendoj kur i lexon njëri vet. Para mendoj kur hulumton prej tyne, para mendoj kur e ka mundësin, sa do të qoftë ajo e kufizume, me u thellu në kuptimet e Kur'anit. Kur thom me u thellu në kuptimet e Kur'anit, edhe këto, ani pse për thellimet të mëdha, për me u thellu shumë, duhet njeri me e njoftë gjuhën e Kur'anit, edhe me e njoftë ato, gjitha ato disiplina, ato dhije cilat ndihmojnë me kuptu Kur'anin sa ma mirë. Vesh kam për shtypjen që me gjitha të edhe aji cili nuk e një gjuën arabe, që konkretisht është gjuën e Kur'anit, ka mundësi me u thellu në kuptimet e Kur'anit. Pse se një ajete ose dy ajete ose 10 ajete ose 20 të ija u kemësu kuptimin, e ko pas kohë me mendu rreth tyne edhe me artë të nëj përfundim interesant, e që mu personalisht më ka ndodhë me ndigju prej njerëzve, që realisht nuk e di në gjuën arabe, nuk kanë ledzu librat tefsirit, po ka mendu edhe ka meditu, kjo në asnjë mënyrë nuk është thirrje me i dhonë na vetit tash hajtë, se cili pe i neve ta bon ka një tefsir të vetin, kështu personal. Nuk ka qëllimi këto.
por qëllimi kanë herë të bjen mend diçka. S'ta mundson Allahu i madhruar me e kuptu që ajo mundet me konë shumë e mrekullushme. Apo mendoj unë që se cili pej neve e ka qëtë mundësi. Në iherë kur jem ma i këthjelt, ma i disponum, ma i qet, ma kështu me radhe dhe do këtë që po ti i pëtë mundësia një fjallë të Allahot fuqiplot me e kuptu në ashta ma mirë se që e ke kuptu dje. Ose se s'ke pas rastin do shta me mendu, ose kështu me radhe. Ledzimi i ka ato pastaj i ka ato, si me thonë, regullat e veta, atë etikën e vetë që me u fillu me audhu billahi minash shejtani rrajim, fe idha qara'at el Qur'an e fasta'idh billah, kur të lexosh Kur'anin kërkon mbrojtjen e Allahut nga djalli i mallkuar e kështu me radh, po mendoj ndoshta ndonjëherë është mirë me e trajtu si temë këtë etikën e leximit të Kur'anit, po s'po du sonte me na e marr kohën për arsye se po kam frikë se na devion pak prej temas. Po te leximi është edhe një gjë tjetër e cila prap lidhet se krejt këto kur ti analizojmë në fund e kanë një qojnë ujë në një vadë. Një synim e kanë. Me e besu Kur'anin, me e shëndru në referencë, me e ledzu. Tash, kur e ledzojmë na, ose ledzohet në prezencën tonë, tash, kjo është obligimi i radhës. Mja kushtu vëmendjen. Fe idha kuri el Kur'anu, fe stemi u lehua ansitu, le allekum të rhamu. Kur të këndohet Kur'ani, ose kur të ledzohet Kur'ani, dëgjojni, festemi ule, nalu edhe në dëgjo, rrin heshtje, mbaj qëtësi, wa ansitu, edhe vënoja mendjen, do thonë, edhe fizikisht, ose mekanikisht, fillimisht dëgjojë, e pastaj mundohu me i qilë rrugë, që mos me undohu tingulli i Kur'anit, të veshjëtë, po fjala e ti edhe kuptimi i ti me dëpërtu thellë deri në zemrën tënde, deri në mendjen tënde. E çdo dy gjëra Allahu i kërkon prej neve me këtë ajet. Kur të lexohet Kur'ani, fastami'u lahu wa ansitu, la'allakum turhamun, nëse e dëgjoni mekanikisht, pastaj ja hapni rrugën me dëpërtu në zemër, edhe në shpirt, edhe në mendje, me ju prek në brendin, në thellësinë e qenjes tuaj, qka do të ndodhë me juve, le allekum të rhamun, keni me u mshiru. Ka me ju kaplu, mshira e Allahot fuqiplot. Qysh ndodhë, a thu? Po, a ka mshirë matë madhe dhe a ka bekim matë madhe? Se sa, Allahot me ta mundësu ti me e kuptu një fjallë të tijen. E të kuptuarit është parakosht për me mujtë me apliku. Dhe vë thonë ti kure kupton, a e të flenë zemër, të shtohet bindja, të shtohet imani, të shtohet dija, të shtohet gadishmëria, për me u bo ma i vymë, me u bo ma punëtor, me u bo ma i badetëgji, të shtohet dashurian dhe Allahot fuqiplot, të shtohet dashurian dhe i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të shtohet dashurian dhe i Kur'anit, të shtohet dashurian dhe i, dhe më thonë, dashamirësia dhe i njërzimit. Njeri kër e lexon Kur'anin, mundet me u gjvesh prej ignorancës gjithsesi, gjveshet prej egoizmit, nuk e konsiderant pastaj botën vetë si mundësi për përfitime vetjake, po mundohet çdo rast me e pa edhe për përfitime tjera. Para mendo, kur ndonjëri prej neve e lexon një diçka rreth Kur'anit, e kupton një ajet Kur'anit, një dispozit, një mësim, një diçka. A na shkon mendja, e unë besoj që po, ka me qenë përgjigja e çdo njërit, ka njerë kur të mëson një diçka që duket ty shumë interesant. Mend si pret me e taku dikon me i kallëzu me thonë qërë qka mësova, qërë qka niva, qërë qka kuptova. A ju ka ndodhë që kjo? Sigurisht po. Pse ndodhë kjo të muslimani? Me kon zanatli edhe e ka zbulu një marifet zanatit, a i ka qef kërkuj mos mi amësu për arsye se i vynë një loj monopoli ati zanatit. Po kur vim puna të mësimet e Allahot fuqiplot, e mësove për veti u knaqe edhe ki qef dyqysh të do këtë që e knaqësia jote nuk po plotësot pa e pshiju atë knaqësia dhe dikush tjetër. E për këtë arsye njeri do të me u mundu që ato gjana mja dhe më thotë që ka të mësojmë me i shkëmbyjnë dërmjet vete. Me i shkëmbyjnë dërmjet vete, për arsye se kjo masanina sjellë përfitimet shumëta. Ka se vapë, dikuj mi amësu një sen që ti e mësove, po gjithashtu edhe në konkretizim një gjotë cilën ti e ledzan, ose e dëgjan, ose kështu me radhë. Nëse arrin me e kuptu mirë, edhe arrin dikujt mi a për cilë që ashtu, unë mendoj se kur mo që atë gjotë s'ki me a harru. Nëse e mbam për vete,
e mlën pluni i harresës. Po nëse ti e kuptove dhe e mësove, e ki sot nesër të freskët, sot një informat sotit ose një informat djeshit, edhe sot tani ulesh me dikane dhe i thua vla, a dimre qka lexova dje, kështu. Para mendo, dje e ke lexuar, e ke kuptuar, e ke majtë mend dhe i sot. Sot që kjo që e the, ka me të ngulit hala ma tepër në memorje këte. Do thonë, për vete e manë men, se vapin e ki, për hapje dituris, e kështu me ra, zatën thojnë ulemaja që dituria, për mos me u harru, do të tri gjana me i bo, ose njënën prej trijave. Trijat me konë hala ma mirë, të trijat. Thotë, me e përsërit. E kjo është ma e randa. Njeri ju, më mësëm një sen, tash hajtë përsërit, e këmë ledzu një libra, hajtë të ledzu edhe njëherë, mas 2 vjetëve, hajtë të ledzu edhe njëherë, se mos pa arrot, mas 5 vjetëve edhe njëherë, e kështu me rrasë, shkon ymri. Që ato që ka e mësën e dyta, mi e mësu dikuj tjetër. Kjo është ma e mira. Se që ato që ka e mësën për veti, jam sën dikuj tjetër, nuk e haran ma. Ose që ato që ka e mësën me e shkru. Kur jemi të përsëritja, për mos me u bo shterë për përsëritja, mas mirë të është me e bon në grupë, me shosni. Valla, a e kena lexu bre dytë një liber bashkë, po, hajde të përsërisëm që ka kena majtë menë, ose që ka kena kuptu, a e kena kuptu si duhet, a kështu me ratë. Qëllimi që ka është, qëllimi është që Kur'anin na me u mundu me e kuptu sa ma mirë, por kjo nuk arrijet nëse nuk javnojmë veshin, nëse nuk jemi të vëmendë shumë. E me koni vëmendë shumë, që ka du me thonë, nuk është krejtë qëllimi vështë të një vëmendje mekanike. Po, dhe po kënohet dikun Kur'an, unë du me heshtë, s'po flasë. Kjo është minimumi. Ama për te i kësaj, me u mundu që ato që ka e ledzaj, një pa që më dizhu 5 ajete ose 10 ajete, hajtë të këqyri që ka kënë që ato ajete. Dhe u thonë që ka kënë, që ka u thanë ato ajete. U përmend gjeneti, u përmend gjehnemi, u përmend namazi, u përmend ku e dion, të këqyri që ka po thonë ato ajete. Edhe pastaj, vëmendje, që ka dhe me thonë, mi avnu mendjen, me mendu rëth asaj që u ledzu edhe u kuptu qoftë edhe si përfaqësisht. E neve nuk nga mjafton veç me mendu, po masa një sprishpun edhe me e vetë dikon, që na e mërmendja se din ma mirë se na. Me i thonë, qështu një ajetën dhe gjova, e kuptova edhe për këthimin, po a ka diska pak ma fell, a ka diska pak ma shumë që mundet eventualisht mu me mhynë në punë. Mbetet obligim, dhe më thoni, besimtarit, që Kur'anin mos me e bojkotu. Kur'anin mos me e bojkotu. Shumë fjale madhe është mi au thonë muslimanve, ej, o musliman, mos e bojkotoni Kur'anin. Nga se në logik, kjo fjale do të duj, mos me pas vend, se qysh, edhe musliman mi thonë vetë edhe me bojkotu Kur'anin. Ska, po menoj, ska sens, ska kuptim. Po me gjithate, Allah i madhruar nga paralajmëron në Kur'an se do të vini kohë kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam do të vini ditë, pra është fjala ditën e gjykimit, kur i dërguari sallallahu alajhi wasallam do të ankohet Allahut. Wa qala ar-rasulu ya rabbi in qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'an mahjura, i dërguari do të thotë o Zoti im, populli im e kanë bojkotuar Kur'anin. Akuzë shumë e rëndë. Akuzë jashtëzakonisht e rëndë. E bojkoti që i bëhet Kur'anit, dietarët e kanë analizu, e kanë zbërthy, edhe kanë thonë se ai manifestohet në format të ndryshme. Ma e rana është kur njeriu e bojkoton Kur'anin, ja kthen shpinën, s'don me besu, e shpërfill totalisht, po mënoj njeriu nëse e bën një gjatë tillë, atëherë mos di çka po jetë me i thonë ati musliman, çfarë arsye po jetë ato me e konsideru si musliman. Po, dikush vazhdon me e konsideru vetën musliman, edhe pse ndoshta qetlloi të bojkotit se bën, po i bën këto tjerat, nuk e merë si referencë edhe si udhërëfys një jetën e vetë. Nuk e lexon edhe nuk përpiqet me e kuptu. Po mendoj, është humbje e madhe me i kalu muslimanit një ditë, e dy, e tri, e një muje, e ndoshta edhe ma tepër, edhe kur se ka morë Kur'anin në dorë. Është mirë njëri me jaqit vetit një kufi të poshtën, një minimum, që mos me kalu asë një ditë pa e marë një mushafin në dorë, pa e lëshu sytë mushafit. E tash, për me e bo këto, na mas parit do të me i ditë, që thojnë do të me ditë me ledzu Kur'an, 28 shkronja jënë, po me gjithat e jënë ato teknikat e ledzimit që do të me i përvecu. Edhe mos me të kalu dita, bile 2 minuta, 3-4 minuta që si mundu me ledzu Kur'an, ani që ashtu të belbzu, s'ka gajle.
kanë i shkrojnë, to e për cilë me gjesht, absolutisht nuk ka problem. Nëse ti i kalon 5 minuta e ke lexuar vetëm një rresht, e unë i kaloj 5 minuta e kom lexuar dy faqe, cili jena ma shumë me shproblem? A i pari ndoshta ka ma shumë shproblem, a e dini për çka? Për çka këtë mundit? Se funit si një resht, si dy faqe, fjale Allahot është aja, po. Sa u lodha onë që po di me lexu mirë, sa u lodha i që po lexu të belbzu. A ju lodhë ma shumë edhe e ka inshallah shpërblimin të ka Allah fuqi plot ma shumë. Po për me mujtë me arritë thot, du të me mësu. E nëse vazhdojmë për dit tani ka 2-3 minuta e 5 minuta e me konë 10 e 20 e gjysore është halama mirë zilësësi, atëherë mas një mujë, mas dy mujë, mas 6 mujëve, kime pa vetën të ditë mirë me lexu, jam herdorën, se kërkush nuk ka ditë rjedhë shumë me lexu, këtë janë mësu. Dhe më thonë, mos me kalu dita pa e lexu, bile pak pa e lëshu sytë, pa e lëshu sytë mushafit. Djetarët i në shku dire, atje sa që kanë thonë edhe në kofsh hafizi Kur'anit, edhe dënë diçka me përsërit përmenç, je ullë mas namazit sabajt edhe thu, të thëpë surën El Kef, ose surën e Teube, ose s'ka rëndësi cilën surën, a i surën matë shkurta, s'ka rëndësi eqë. Thëtë ndështa, nëse se ki vesh problemin e përsëritjes, po dënë vesh për qef me lexu, ma mirë është me lexu, që thojnë me mushaf qel, se sa me lexu pej memorjes, për arsye se e angazhon edhe gjuhën, e angazhon edhe sytë të këqyrën mushaf. E neve kjo është shumë, si me thonë, është shumë si përfaqësore, po edhe që kjo po na mungon? Fatkesisht edhe kjo po na mungon pëse është braktisje e leximit Kur'anit. Është braktisje e ajo tjetra, forma tjetra e bojkotit. Braktisje e mësimit ma të thellë të Kur'anit, të kuptimeve, të sqarimeve, të komentit, të dispozitave që nxjerrën. Po mendoj, njeriu do të mja bo vetës obligim ku të ninë që po flitet për Kur'anin, në hyxhën të shkoj të marrë pjesë që aty. E dini hadithin edhe paralajmërimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur të bo një popull, një grup njerëzish, një shtëpi prej shtëpive të Allahut që ka ndodhë me ta. I përfshin mëshira Allahut, e mbi ta zbret qëtësia, i rrethojnë me laqet, e Allahu krenohet me ta. Në tjetërin hadith ka arë që Allahu i madhruar përveç tjerash, ju thot me laqeve që aty një njerëzë pja u fali gjunahet. Ata thojnë, o Zot, shumë mirë, po është dikush aty së ardhë me qëllim për çka jenë shumica, a i ka arë për diçka të ashtu e prit filanin. Mërë thot, kush rrinë me ta, ja u shehajrin aty në zbën me meti pa fatë. E thash paramendo me kohën dikon ku flitet në gjuhën tonë, në gjuhën cilën na e kuptojmë. Flitet për Kur'anin, e mos me i dal njerit gjysore 40 minuta, një orë me shku me ngu, për zgaqmi. Me ngu, me majt shënime, që fatkesisht pak kosh ose fare heq, do më thonë, majnë shënime muslimant, për ato që ka i ndëgjojnë, ndoshta na thot mendja neve, hajt se çdo derë se hoxha ka mi përsëri tapet, ose mos shkofsh asante, hajt se sot një javë inshallah nuk jam sos dit, ose në mungofsh asot, po nesër më mvyti diçka e thras hoxhën në telefon, s'ka çare po më kallzu se s'bën më shef diturin. Po mendoj na mashtrojnë shejtanin në forma të ndryshme, veç me na shmang prej dituris, edhe nuk po e shohim sa rrezikojmë që po bim në nivelin e bojkotit të Kur'anit në aspektin e mësimit të tij. E kështu me radhë. Kom pas edhe diçka me thonë, po koha shkoj. Kështu që sante po e lëm me kaq, inshallah Allah i madhruar në mundson që për një mend me kon ummet i Kur'anit me merit të plot, me meritu këtë epitet, që Kur'ani me qenë udhërrëfyesi jon në jetën e kësaj bote, po me qenë gjithashtu edhe argumenti jon kur dalim para Allahut fuqi plot. Allah i shpërbleft për momentin. A keni pyetje? Thot, nëse ja jep një fjalë tjetrit, jo si premtim mirë, po veç thu që kam me bo për ty diçka e pastaj nuk e bën, çka do të me bo. Tash njeriu ka mundësi që në një farë mënyrë edhe premtim o kanë, po e bën diçysh si me hile. Kur thëmë si me hile, e kam për qëllim, thot, thash inshallah, e inshallah është diçysh si mos me ta dhënë premtimin bashkë sigurt. E na nuk do të me e trajtu as vetën, as fjallë tona, as tjetërin në këtë formë. Po ta përmendi vesh një shembol, e për këti shembol kena me e kuptu mirë ku do të me konë silja e muslimanit. Abdullah ibn Omeri, radiallahu anhuma, Abdullahu i biri Omerit, Allah që ufti knashën me të dytë. Pak para se me vdek, i mledh familjarët e vetë, edhe
I thot njonit prej djemve, thot qëre bre, fillon, si thonë, amanetet Milon, pas unë ia kështu, kjo pronë, kështu, kjo kështu, qëto borgje, i kam qëto, edhe i thot, njoni filoni, thot ma ka pas lyp qikën për djallë, para do ditve, nuk ja kom bo për hajrë, po ja kom thonë një fjallë që aj ka mujt me e kuptu si premtim. Aj, si ja kom thonë, asë se kom pas qëllimin. Aj ka mujt me e kuptu si premtim, thot e shkoni vetë në koftë halo interesum, Allah i leja boni për hajrë. Do thonë, që kjo është ahlaku i muslimanit edhe qëndrimi i ti në raport me fjallën e dhanë, tani ndashqu e premtim, ndashtu je kom bobe, s'kom bobe, jo kom thoni inshallah, e s'kom thoni inshallah, ajo është mes teje dhe Allah të fuqi plot, po ti syno me u bo sa maj mirë në sjelje. Thot alejot me flajt duke dëgju Kur'an me kufje, besoj që po mendoj fjesht për qëtësim, se Kur'an e ka edhe atë ndikim, po mos me elon që kontakti jonë me Kur'anin me mbet në qëtë nivellë. Ka një hervesin, a bon të punu diçka me lëshu Kur'an, po ma miro me lëshu Kur'an në shpesë e muzika, ani një anvise, një non, një shtëpjak është të i bo punë të shpisë, ma mirë letë të gjohet Kur'an, po mos me mbet që kjo i vetëmi kontakti jonë me Kur'anin. A bon të falim vitrin vetëm një rekat, ma mirë është se mos me e falë heqë, po sa ma shumë që të falim, gjithësësi është ma mirë. Thot alejot që dhikrin e mëngjesit apo atë para fjetjes të themin pozitën e shtrirë, apo duhet të ulemi. Më mirë është me e thonë ullën, po nuk është pa tjetër, bënë edhe shtrirë, Allah i madhruar thot, e ledhine edhe kurun Allah e kijame u e kuruden, u ala gjunubihim. Ata që e kujtojnë Allah në kom ullën edhe pështetun ose shtrirë. Nëse rrëth një qështje, egzistojnë dy mendime djetarës dhe se cilë argumenton mendimin e vetë. A bënë të marim atë mendim që na përshtatet neve. Po du më ndalë të fjala neve, kush jemi na, cilë është pozicioni jonë, po djetartë filoni ka thonë banë, tjetëri ka thonë zbanë, ose ka thonë është obligim, së është obligim, se cili i ka argumentet e veta, shumë e vërtet, ndodhin këto, ma dje jo dy mendime, dhe ma shumë se dy, na kush jemi që me thonë cilin me e marë, është problematike, nëse e bojmë me epsh, me kojtë, vështë pëse puna përshtatët neve, kjo mundet me konë shumë e rezikshme. Për arsye se nuk është fe. Feja nuk merët me pona përshtatët së pona përshtatët. Këto duhet të kemi parasysh. Pas që imsaku është afer orës 5, a konsiderot namaz natën nëse e falim vitrin në orën 4, dhe cila është ora maj mirë për të falë natën tash në kohën e dimrit. Po, gjithsesi që konsiderot namaz natën nëse e falim vitrin në orën 4, ose deri në minutin e fundit para se me hy koha e sabahat. E qajo, pjesa, po mendoj, nëse i kemi 9 orë natë, 3 orë të fundit, që ato para sabajt janë ma e vlefshmja, që i thoi 1/3 e fundit e natës. Ju s'keni pytje, ja. Allah i rujt, subhanik Allah, më kam dhe ka shetër e lehenë, në stakur, të e të vëllikë.